Në fjalimin e tij në shtëpinë e bardhë të enjten, anëtari I Gjykatës së Lartë Stephen Breyer tha se demokracia amerikane vazhdon të jetë një eksperiment. It's that next generation and the one after that. Do të jetë brezi I ardhshëm dhe ai pas tij, niprit e mi dhe fëmijët e tyre që do të përcaktojnë nëse eksperimenti po funksionon. Dhe sigurisht un jam një optimist dhe jam shumë I sigurt se do të funksionojë, tha gjykatësi Breyer. And I'm pretty sure it will. Largimi I zotit Breyer ofron një mundësi për presidentin Joe Biden që të emërojë zëvendësuesin, një ndër veprimet më domethënëse për një president amerikan. Gjykata e Lartë është një degë e rëndësishme e qeverisë së Shteteve të Bashkuara dhe thot fjalën e fundit për kushtetueshmërinë dhe veprimet e administratës, Kongresit dhe Shteteve. Presidenti Biden tha se do të njoftojë propozimin e tij nga fundi I shkurtit. Personi që do të emërojë do të jetë dikush me kualifikime, karakter, eksperiencë dhe integritet të jashtëzakonshëm. Dhe personi do të jetë gruaja e parë afrikano-amerikane që do të emërohet në Gjykatën e Lartë të Shteteve të Bashkuara, tha ai. Emërimi për nëntë anëtarët e Gjykatës së Lartë është I përjetshëm. Gjykatësi Breyer është vetëm një nga tre gjykatësit liberal të emëruar nga presidentët demokratë. Të tjerët janë emëruar nga presidentët republikanë. Tre prej tyre u emëruan gjatë 4 viteve të administratës së ish-presidentit Trump. Gjatë 8 viteve të tij në detyrë, presidenti Barack Obama emëroi 2 gjykatëse dhe republikanët bllokuan emërimin e tij të tretë. Me vetëm 50 senatorë demokrat në Senatin Amerikan të përbërë nga 100 senatorë, presidentit Biden do t'i duhen të gjitha votat e tyre që të konfirmohet I emëruar I tij. Presidenti Biden do të merrte ndoshta votat e një ose dy senatorëve republikan nëse do të zgjidhte një gjykatës të moderuar, thotë Adam White, studiues në Institutin Amerikan të Sipërmarrjes. But the Democratic coalition does not want a moderate judge. Por koalicioni demokrat nuk dëshiron një gjykatës të moderuar. Ata dëshirojnë dikë që është shumë I përkushtuar ndaj çështjeve të caktuara, si drejtësia penale dhe të tjera. E komplikon më tej situatën fakti se presidenti Biden u angazhua që gjatë fushatës elektorale se do të emërojë të parën grua afrikano-amerikane në Gjykatën e Lartë. Pra fusha e kandidatëve të mundshëm ngushtohet edhe më shumë, thot zoti White. Presidenti Biden synon të zvendësojë gjykatësin Breyer përpara zgjedhjeve të mes mandatit në nëntor. Nëse republikanët marrin kontrollin e Senatit, presidenti Biden do ta ketë shumë më të vështirë konfirmimin e të emëruarëve në gjyqësor dhe institucionet të tjera gjatë 2 viteve të fundit të mandatit të tij.